Ej, Migen, e dëgjon këtë zhurmë? Po të duash mund të kthehesh për të kuptuar se ku jemi. Jemi pranë pallatit sportit. E sigurisht Migen kishim nevojë për pak freski duke qenë se këto ditë të para të qershorit kanë qenë shumë të nxehta. Edhe si mund të niste ndryshe. Por gjithashtu kemi një sfidë shumë të madhe tashmë në Stinën e verës. E dim të gjithë që një javë më parë ishin një urë lidhëse për punësimin e idit në një prej bizneseve të qytetit. Ndërsa sot do të shkojmë sërish tek një re që do të punësohet, por ka akoma dhe tjera surpriza që do të ndodhin pikërisht sot në Elbasani Rritet. Po më pret në krahun tjetër, Nevila. Përshëndetje Nevila. Ja ku jemi takuar pas të kontaktit që kemi patur bashkë në përmjet rrjeteve sociale. Kjo është momenti që e ke Albanin pranë. Ndoshta ndjesh pak sa emocionuar. Pa. Je pak emocionuar, se është hera parë që përballesh dhe me kamerë. Pa. Nevila është një ndër vajzat që bën një mini pule temi, ose mini job, si se emërtojnë të huajt. Dhe përveç që kësaj mini pune që bën pas diteve, ju drejtua Elbasani Rritet për një tjetër punë gjatë të pjesës tjetër të ditës. Dhe ne kemi një lajmë të mirë për ty. Dhe lajmë i mirë është që kemi patur gjithashtu dhe bizneset cilat na kanë kontaktuar për t'i ofruar mundësin pikërisht të rinjve që ta aplikojnë në këto biznese. Kush është biznesi që do të punësoj sot këtë vajzë që unë kam pranë me e, por jo vetëm, thashë që kam edhe një surpriz tjetër. Do të ecim pak? Nevila ka përfunduar studimet. Të financë kontabilitet. Vetëm një vit më parë, apo jo? Po. Një vit më parë. Dhe më pas, çfarë ndodhi me Nevilën? Atëherë, ndoshta mbarova studimet, vendosa që të punsohem përkohësisht në një biznes familjar për të marë sigurisht bazat. Pra ato hapat e para, duke qenë se sa po kishe mbaruar shkollën dhe normalisht i kishe nevojë për pjesën e praktikës. Po, pa tjetër. Kështu që bazat shumë mirë, ku më mirë se vend tjetër mund t'i merja në një biznes familjar, kështu që vendosa të punsohem aty përkohësisht, derisa të gjejë një vend tjetër akoma më të mirë, me një pagë akoma më të lartë dhe se jo, me kushte më të mira. Pra, ti nuk je nga ata të rinj që kënaqen me pak, por je gjithmonë në kërkim të një pune tjetër që të rrit ty profesionalisht, por në fund të fundit të rrit dhe të ardhurat në xhepat e tua. Sigurisht e pa. Dhe pikërisht ishte insistimi i Nevilës, ose duke qenë se Nevila bënte një mini punë, dhe unë thash që pse jo Nevila të bëte një tjetër punë. Dhe t'i themi të rinjve që thonë ose nxjerrim pretekstin se s'ka punë, që ka punë, por duhet kërkosh që të punosh. Është vullneti ai që duhet të ngjitet të rinjtë të insistojnë për veten, të kërkojnë më shumë dhe pse jo të gjejnë më të mirë. Të ka pas pëlqyer financa apo ishte një zgjedhje e prindërve? Dega ishte një zgjedhje ime. Sigurisht dhe me insistimin e prindëve. Dua të ndërpres pak këtu, prindër, ju lutem mos insistoni tek fëmijët tuaj kur ata duan të bëjnë zgjedhjen e tyre të jetës. Pse them zgjedhjen e tyre të jetës? Duke qenë se duke zgjedhur një profesion, ata ato profesion do ta ushtrojnë deri në fundin e jetës tyre. Kjo që është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Do dinë të investojnë më mirë. Pra në qofë se ti do të rikthesh edhe njëherë tjetër 4 vite më parë në vila, nuk do t'i dëgjoje prindrit, do t'dëgjoje më shumë vetën ndoshta? Pak nga të dyja, po më shumë vetën. Më shumë do t'dëgjonte vetën. Ky mesazh vlen dhe për të rinjt, duke qenë se jemi në periudhën e provimeve të maturantëve, që kur të vijë ajo faza e të zgjedhurit degën, ne të jemi shumë kujdesshëm dhe të bëjmë zgjedhjen që mendojmë se është më e mira për ne, dhe jo më e mira për shokun, shoqen, apo prindrit. Sepse në fund-fundit, atë profesion do t'a ushtrojmë po ne, dhe jo prindrit, apo shokët dhe shoqet. Vërtet.
mirë Nevila, ne pak e nga pak do të afrohemi, ku do të afrohemi? Do të afrohemi tek vendi yt i ri i punës. Ti ke aplikuar pak ditë më parë, si shumë të tjerë të rinj, dhe mua më vjen shumë mirë që ti je fituesja e vendit të ri të punës. Dhe përveç pra asaj punës që ti bën pas dite, me pak orë, të shto dhe një punë tjetër gjatë para dites, me një rrobë më të mirë. Dhe në një ndër bizneset që gjithmonë mundohet të funksionojë sa më shumë njerëz, e sidomos të rinj. Po këtë herë kush do të jetë biznesi i cili do të funksionojë këtë vajzë që është pranë meje dhe që quhet Nevila. Është big market. Ti e di sepse ke aplikuar. Por nuk e dije që do të filloje punë, sepse ishe në pjesën e në fazën e aplikimeve, por përgjigje nuk ishe marrë akoma dhe e mori pikërisht tani. Unë përgjigje natyrisht e mora nga Bigu. Pra ata vendosën se kush do të jetë fituesja pas aplikimeve të shumta. Mua më vjen mirë që ti je punësuar në big market në pozicionin e ndihmës së ekonomisë. Që do të thotë një mundësi shumë e mirë për ty që pas disa kohësh ti të jesh ekonomiste në big market, por jo vetëm, sepse kam vënë re që tek big market krijohen shumë mundësira për sa i përket rinjve që punojnë aty. Pra në qoftë se rriten profesionalisht gjatë kohës që janë pjesë e punës, mund të kalojnë në një tjetër pozicion më të mirë me një pagë akoma edhe më të kënaqshme. Kjo është mundësi që jep big market, ndryshimin e pozicionit dhe rritjen. Do thonë tani që Albani bëri reklam big marketit dhe kush e di sa lekë ka marrë. Jo, absolutisht nuk është fare vërtet, sepse interesi i Albanit është gjithmonë që të rinjt të punësohen dhe në fund fundit ju e keni kuptuar që Elbasani Rritet për këtë pjesë ka ardhur që të mbështes, të promovoj dhe së fundmi në të duke qenë se nisin e verës të punësojnë pikërisht të rinjt. Dhe një ndër të rinjt është Nevila, por çfarë ndodh tani? Është ai momenti që thash pak më parë. Kam një surprizë që do të thot përveç Nevilës që do të çojmë tek vendi i punës, ja prezantojmë vendin e punës, do të kemi edhe një djalë që do ta punësojmë po tek Bigu. Po kush është ai? Po presim vetëm pak çaste. E sigurisht tani duhet t'i haj syzet se jam brenda në Big dhe jam këtu me trijun tjetër i cili punësohet, apo jo, do ta marrim vesh tani sepse është në fazën e trajnimit. Dhe ai është Adashi im Albani, it's coincidence. Albani që më shkruan edhe disa ditë më parë në Elbasani Rritet dhe që kërkonte një vend pune. Parë përgjigje do të marrë Albani, a do të punësohet në Big apo jo? Mos më largohet në vila ndërkohë. Unë do ta marr një Rafaelo. Këtë gjë ju nuk duhet ta bëni kurrë në për supermarkete sepse quhet vjedhje, ja? Kurse ne kemi marrë lehen ke shefi mos që ta hapim dhe ti them Nevilës një herë që ta gëzosh vendin e ri të punës. Por jo vetëm ta gëzoj edhe Albanin sepse edhe ti ke fituar vendin tënd të punës. Kështu që shumë suksese. Pas trajnimit tashmë je pjesë e Big Market bashkë me Nevilën dhe ne do të shkojmë për të zbuluar pikërisht të dy vendet e punës. Migen. Ndërkohë shihem pak edhe këtë ëmbëlsirën. Shpresoj që puna juaj në vazhdim të jetë ëmbël po si kjo ëmbëlsirë. Edhe gjatë gjithë kohës jeni të buzëqeshur sepse sa herë që vjen në Big, i shoh punës të buzëqeshur dhe kjo është gjëja më e bukur. Pra atëherë kur je i mërzitur, të mendosh pozitivisht. Do të shkojmë poshtë Miguel. Do të bresim akoma, do të bresim akoma poshtë. E pashë që emocionove shumë, por e rëndësishme është që ti tashmë je pjesë e Bigut. Po, kjo ta rëndësi. Dhe shpresoj që të ndihesh mirë. Si kanë qenë të ditët e trajnimit? Më tregosh pak? Po, gjëja të rehatshme, gjëja mirë. Puna shumë e pasiklecme. Gjëja gjë e përkryt. Pra, ishte puna që ti prisje? Po, normale. Dhe mua më vjen shumë mirë që kemi gjetur punën e dur, jo vetëm për ty, sepse harruam pak edhe në vilën, që është mbrapa. Dhe tani po shkojmë tek vendet e punës. Alban,
Mirupafshim. Mirupafshim, shumë suksese. Ti do të shkosh tek vendi që është në sektorin krahun tjetër. Suksese. Ndërsa unë do të vazhdoj me Nevilën. Okej. Tek këto zyra që do të jetë. Në rregull. Gjithë mirë dhe suksese. Shumë shumë faleminderit dhe suksese. Besoj se jemi gati në Vila apo jo. Edhe pak, shumë pak. Pranë zyrës kemi dhe menaxherin e Big Market të kinemaja. Bletin cilin e përshëndes për punën e vazhdueshme që bën në Big. Shumë suksese. E shikoni që dhe Bleti është një tjetër i ri në Big. Gjithë të rinë dominojnë Bigu. Dhe vendi ytë i punës është pikërisht këtu. Sa bukur, sa këndshëm. Një gen afro që të shikojmë së ambient kaq komod ku do të punësohet. Ose më sakt do të nisë punën që në këtë moment e në vazhdim në Vila. Në Vila mund t'ulesh, mund t'a komendohesh. Ja, pra kemi njërë dhe tek programi Financa 5. Do t'ja dhe një nëmbëlsirë, sepse dhe gjithë punës ka ato momentet e pauzës ku duhet nëmbëlsuar, Robi. Ky është Elbasani Rritet edhe për këtë javë, ku punësuam dy të rinj dhe sfida jonë do të vazhdoj. Unë falenderoj shumë Big Market dhe të tjera biznese të cilat do të zbulen vazhdim që gjithmonë kanë kërkuar të jenë mbështetës të Elbasani Rritet përse i përket këtij kuadri pra të punësimit. Gjithashtu do të jetë zyra punës Bashkia Elbasan që do të na bashkangjiten për ta bërë edhe më të lehtë këtë proces. Faleminderit gjithëve, do të rishihemi javën e ardhshme në Elbasani Rritet.